Përshëndetje miqtë mi dhe mirë se po takohemi edhe këtë emision pra tek kuzhina jonë. Kësaj here jam tu pi kafe. Sigurisht pranë meje po e shih një kush. Kush është nikoqirja e shtëpisë? Afërdita Maliqi. Për me fol për Afërditën, më duhen 20 vjet. Se mbi 20 vjet njihemi me Afërditën. Kemi nis bashk hapat e parë të gazetarisë. Avërdita është një gazetare shëmbullore, një gjuhëtare dhe së fundi një analiste e debateve televizive. Pra sigurisht që keni pa edhe në emisionin Pik, pra në DTV. Por, unë që në vitin 2000 kam punuar me Avërditën bashk në një prej mediumeve në Kosovë, pra si gazetare, ku Avërditën kam pas redaktore në atë rast dhe për çudi ka vazhdu shoqënia jonë. Kjo drenica ke po. Edhe një herë, mës me hangër prej durve të sajna, ti qysh me kadpre, kemi pi kafe, kemi hangër ushqime plot, po tjetër kush i ka gatu. Avan me ata burekat e pamë, të bjarë shumë. Ha, Burekat për balë palatit të medjave ishri lindja, e kemi pas stacion në gazetarët. Kështu që a sot ma dhe kemi ngon që vendosë, shumë ba. Po na vike me shije. Se vra po ishim të ndite në për teren edhe na vike me shije. Sot kemi vendosë të Afrodita me hangër diçka. Po s'pari ullëm për me bisedu, me pika një kafe, këta filxhana shumë ekskluziv, këtë ambient super të bukur. Fasionoj këto gjithë detaj i bukur që ka bo Afrodita në banisën e saj. Vërtet, mrekullia vetë, edhe mbi gjitha kishë bo vetë, pëllu merdinati që edhe zanatin e arkitektit të brendë shumë e kishë zëtru mirë. A vërdi falim diri shumë e dashur që Falënderit, gjithë e mirë kumë se në erdhe dhe është që qëra kjo rast edhe me pi kafe edhe me kujtu pak kohën tonë ku kemi qenë gazetare dhe unë është që të shaty pëjtohet ajo koha kure kemi fillu hapat e partë të gazetarisë nuk ka qenë absolutisht e leta, atër kanë qenë kohë tjera, nuk ka qenë kaq zhvillim i madh. Ne kemi punu në një medium, por kushtet kanë qenë vështira, s'kemi pasur kushtet që sot i kemi. Por gazetaria ka qenë ndoshta më ndryshe, ti ke me atë e din, kërë këteshe në zyrën, të isha sa burime i ki për me botu lajmin, në më thonë, u kone pa mundur nësë nuk i ki tre burime me botu lajmin. Po është e vërtet që ne jemi shoqe që sa vjetë, pavarësisht se ka pas vite që nuk jemi taku ose nuk jemi bo përshka kohës edhe angazhimeve tona të shumta, edhe nuk jena pas nështë asë mundësi edhe bashkë kështu me najtë me përgatitë në diçka. Unë nuk jam, nuk është që përgatitë shpesh, ta është nuk jam nëjë parë kuzhinjere, po nga njerë për qepin të amë, e tiri nëjë shoqe, përgatitë ose e motrën ose diçka, po nuk jam që, edhe nuk është që kom ko në baza ditore me Po, me përgatit datë. përshka këta angazhime se dalë pri banes në ora 8-9 dhe ndodhë që këtej në vonë, kështu që nuk kam shumë kohë, por kur të përgatisi jam pak, edhe në ushqim jam detajiste, por duna me thonë që unë i du ushqime tradicionale, do me thonë vdes për ushqime tradicionale, e ndroj me shku në shpesh të unë dhe të djelen, që me ongër ushqim që përgatit nona dhe kunata, që e është komplet bio dhe që është ushqim tradicional, do më thonë, pavarësisht që jetoj që sa vite në Prishtinë dhe shumicën e kohës në shtë ambjen me ushqy jashtë, por unë jam gjendje me lonë ku me di që farë do loj ushqimi për ata specat me malë që bëndë, do më thonë që është ushqimi ma i thjesht tradicional. Për që dhima ja vërdit, mbi 20 vjetë, sigurisht ti je në Prishtinë, kështë të thonë Jam Prishtinë se jam ju, po, dalë ka një ashtu prej Prishtinë e prej Kosovës, Po, po shkurt. që je duke jetu në Kosovë edhe në Prishtinë, edhe nuk më rinëm me të ndru, prap drenicake dhe Jo, se ma drenicake. Në absolutisht. kuptimin e mirë, pra, Unë jam vazhdan, po. drenicake krenare. Vazhdan ta thot me Po, mburje. edhe adi pse kime atë, unë kur ka marrë në Prishtinë, para lufte, si studente, u ka një parloj aversionin da i drenicakve, edhe kanë po njerëzit, si studente, ka i tjetë drenicës, u e drenicës, shtu ka qenë, për shembull, ajo përgjigja që ta kanë dhënë, si ka qenë një paracitje, një mentalitet për drenicak, se ata janë të izolum, se ata janë të mbyllë, se ata janë të padalt, edhe njerëzit gjithmonë janë hutu u qyshe drenicës,
Edhe mu atëherë më ka vra pse po na konsiderojnë ashtu kur na drenicat jemi kanë, ndoshta ka pas një pjesë drenicës vartni më të madhe për shkak të okupimit dhe për shkak të gjithmonë Serbia nuk kalon mu zhvillu atë pjesë. Mi po në mentalitet dhe kështu të hapur kemi qenë, gjithmonë e kemi jetu mirë me arsa kemi pas. Masane, pas luftes, filloj ajo sloganin se të kujtohet drenic jemi me ty, po nuk zgjati. Shumë ai slogan, sërish, ro, dhe sërish është një parë, ajtë se ju drenica, shtosat kanë fillu mi bo me drenicak, shtu që unë vazhdoj t'jem njeme drenicak e krenare dhe e thëm me mburje, pavarësisht, që ka ku që ma shumë që jetoj në Prishtinë sësa në shatin tim Korotic, nga unë vi, Korotic Olt, drenasit, por zemra gjithë shka më plenë në drenit, nëse unë shkoj në drenaz dhe shoj një foto, një po, një ambient të bukur atje, unë postoj automatikisht në profilin tem në Facebook, nërsa në Prishtinë muj me po 500 loj pomje të bukura, por nuk mipet me postu në Facebook. Është interesant, njëri ju merat pasqyrimin e vendit, varet se me kënë takohet, fillimisht. Për çudi, unë shoqen më të mira, i kam drenic, e kam të malishevës, pra pak a shumë anë drenice. Ma pak në drenicaka ta, ma shumë janë pagarë u shërse. Duga gjenë. Po mohën me, adim shtu, lidet familjare kanë shumë e drenic anë malishevës. Shtu që, ndoshta dhe, asë njerë s'kam pas paragjykimet të tila, nuk është që shumë më karo para luftës të shta me vizitu drenicën. Po ajo mënyra se me kënd jam taku, për shembull, më kalon për shqypjen e mirë të vendit. Po është fakt. Edhe s'kam pritu me pas që është një prej gjitha vendeve dhe vazhdoj t'i kem shoqet më të mira, pra Lape Drenice dhe jo, Duga Gjen. Jo, asë s'kam kurs këm pas para gjykime për vendin. Në është ta për shkak që këm marrë nga një vend që është para gjyku, shtu që kur njët realisht, nëse e marrë mas luftës, mas shkollës të mes, me shumë ma shumë këmë basë shoshni nga visit të tjera, se sa nga drenasi. Për arsysë se shoshnia jam general dhe jam pëthu se komplet kanë dalë jarë, se atër ka qenë koha para lëpurune këmë kryshollë mes me para luftës, ka qenë koha kur që është kur farloj perspektive në Kosovë dhe njerëzit e lëshëshin Kosovën, me shkut e lëshëshin përshkak se i kërkojshin për ushtria tërë Serbia, pasën e edhe përnë dhe shtu që shumë pak nështë ta 2-3 shoqet mija të shkollës mesme i kanë djeqë studimet, shumë komplet tjera të kanë dalë jashtë, ose kanë gjetë rrugë tjera, po jo në tjetoj në Prishtinë. Shtu që mu kam, edhe nështë ta 2-3 mirës që jam detyru me pasë që shtinë komplet jashtë drenasit, i ruj raportet e mira me shoqet e mija që më pasë në shkollë të mesme, po shihemi në ashtë njerën vjetë kërë ato vinë në përpushime në Kosovë, kurse pjesën tjetër për dishme nuk e kam të drenazit, dhe më thonë, kam pas shumë shoshnit mirë në Prizren, shoqe dhe shok, vazhdoj t'i kem, në Ferizaj, në Pej, në Vushtre, dhe më thonë, unë e zdi që kam një shoqe të drenazit që dalë me pikafe, sëse nuk i kam kësajten. Po, normalisht, por vazhdojnë t'i ruash. A vërdit, qka... Po dojnë asë të bëhangë për drejkë. Qa të një morë për drejkë, qa do një morë. Ti e përmendit tradicionalet. Se unë jom të tradicionalja, i dushi me tradicionale, des për laknurin e shpis, për pitet e shpis, për gjdo loj. Por me qenë se jom tjep që i ruhna në ushqim, e kam një par sistemit ushqimje që mundona brumë vetëm njëherë një apë me angër ku shkoj në familjen time të prendeme, edhe ushtraj, edhe detyrona që mi ikë pak brumit, se ta masa një trajnire më thëtë qyshe, te ke përqa, po ha, ne po vjenë ushtrime, ha gjatë të javës patate dhe orez më shumë, përshkak bimarë ato lirat ushqyse, qëto që po ju përgatis një musak, edhe s'ku përgatit mati, edhe e ka, shumicën e vlera vërshyse, se ka mesh, ka perime, ka vez në fond, shto që po pësoj që të dali mirë. Pra, musak me patate. Po. Edhe unë ka ku që s'kam hangër musak me patate,
me drenicë, pra, ala drenicë. Kështu që ne dal ka dal, edhe normalisht edhe unë do të përzihem nga pak, do të kalojmë në pjesën e kuzhinës miq, edhe të shohim avërditen si kuzhiniere. Wow. Se dim edhe na, ka një arë me shtintur të mbrëm. Po, dim, edhe pse magje s'pas ka. Ja, magje s'ka. Magje t'ku mi gjithë, magje s'ka asë për katune, ma. Që po vazhdojmë pasaj me pjesën e kuzhinës, edhe në ndërkona duke gatu, vazhdojmë me bisedu se me pas dikend shef, bëjen in men. Edhe ka, mas, ka ndo, a kam qenë shef i mira i ketë. Po, aty desha me dalë. Me pas shef dikend. Edhe mas 20 vjetë, më ullë me pi kafe dhe me kalu mirë, kjo do me thonë, nuk on shef i mirë. Ti shkon shef i keq, s'kisha dosh sytë mja po. Shifemi pas pak, pra në pjesën e kuzhinës, duke gatu bashkë me afërditën. Pra, miq, riva, afërditës mja qitë ke cilja. Allah, a, qëtojmë rive, po. Qëtojmë rive, a. Kështu që me gjithat, kjo është një përparem për mu, edhe të abre për shefizës njerë. O, të hanë, o, valoj, shefizëa kur ta merë me bo e bo mirë, a mo rrëllë me rrëllë me bo. Si shla vërdita, musak, do me nabo, qepën e grinëm, e gritja vërdita, a dim se? A më qepa më shtën me qepë lëtë. Po, për qepën, po. Qepa nuk mi vetë letrat. Se tham dhimët, kur e gri kështu atëm, dhe qysh tham dhimët bre, se edhe kaj për ta. Po, shumë kaj. E ka gri qepën, edhe tash a vërdit? Tash, ajo që e bëjone, tash që përshka që ka shumë vlera është shyse, po bëjmë usak, qepën e kemi grirë, që do t'a përgojmë fillimisht qepën me pak vaj, edhe me melmesat, me krep, kripin e përdori krep Himalajës është ma i mirë, thonë. Edhe pasi ti qesim këto, ti përgojmë pak, e jënë doja shtoj edhe një ka pak perime, edhe pas taj e qes mishin, bashkë me perime dhe mishin, përgojmë bashkarisht, dhe dirisa këto përgon, unë i bëj pasaj patatët i përgatis për atë aspektin final. Ok, hajde, të qesim aty në tiganë pra qepën edhe ato dhe fillojmë me i gri pak perimet, me i pa mënyrën. A ka rëndësi si i gri në vertikalisht, horizontalisht? Jo, nuk ka rëndësi se më varet nga koha që kom. Unë e kur kom koba, shumë i gri me merende, kur nuk kom koba, shumë i gri ma shpejt dhe nuk mena shumë me rinde, po sot me qenë zeja këmë kushtu kohën. Pra tash qepën duhet me fërgu pak? Po, tash e kemi qitë qepën, karotën, dhe pak i qes, edhe këtu ja qes më limesat qepës dhe pastaj vazhdojnë me perimet. Pra qepa tu fërgu, kryp Himalaje? Po. Krep Himalajse e përdori. Pak melmes. Melmes përzime, ose vegjec që i thojmë ne në kuzhinën tonë. Edhe pak speckoq. A për ditë është kjo që ne kemë su prej nanës, apo ma vonë ke fillu me përgatitje? Jo, këto i këmsu vetë, si studente, kërë ja këm njësë me përgatitje, se sa kam qenë në shpe, nuk është që këm përgatit shumë, a sot nuk përgatitje në shtëpe, se këm nanën edhe punatën, që ato përgatitjen, po si studente, tu jetu vetë, ti jetë masanej në puna, ti je obligosh mu mësu me përgatitje, dhe si që tash përshkak një ikë, brumit se t'ja për t'fitohet shkina hongër bureka shumë një kohë. Kemi hongër bureka, po vinë konë ma top të adhonë dhe ti? Po, bada, kemi hongër bureka, po nuk e di qa të ndohë, bre. Po është të ndohë diçka shumë interesant viteve të fundit, se s'kemi pas po më i na me pas, a po ajmë shë dhe që mas po ajmë. Unë e, po, na, jo, unë e maj mamur qdo dit, u ka një kohë qdo dit, vish dalë shumë, edhe njënin nga ne dilke, i blejke burekat për gjithë.
Edhe absolutisht, jo, sutrashum, po hirë sutrashum, kemi qenë shumë api, tash, ruhem në ushqim, mundona me unë ushqim shëndeshëm, shkaj palestër edhe sa rri për shembull me kanë çu kam qenë atëherë. Ashtë edhe ka një spak kjo vitet. Edhe, jo, edhe është aktiviteti fizike, do ashtu se... Borim shumë ullë, pavarësi që unë bëj palestër 3 herë njavë, mirë po 3 herë njavë, ka një orë. Ta është 3 orë, i bjen 3 orë në gjatë javës, që është shumë pak për të në kronë tjetër që rri ullë. Për gjitha ata që janë të rri në këtë profesion, të në erë gazetaria u bon kom. Po. Ma dje, pak televizione kanë, pak ju po, s'ka pas asnjë, as makinas, kamermanët ndore kanë bajt kamerën, kemi shku në teren, kemi jetës, kështu që edhe autobusa urban. S'ka pas, ma, jemi shku për vas luftës. Po, tash, une, shumicën e kohës, jashtë zyres, jashtë banesës, e ka me makinë. Do me thonë, këtë pun t'i luj me makinë, dalë, shkojnë makinë, shumë pakice. Edhe me ecë, për shumë, unë kam dëshirë me ecë, për nuk kena kushtet për me ecë. Ka shumë trafik, s'ka shirita për këmsor, është pa mundur me dalë me ecë në një, edhe ka njerë ka shumë plungën, shumë kështu që preferoj me dalë me makinë. Ta është po vazhdoj me karotën, po, për bëj rende, për shkak se karota, është nga probleme mu zi mirë, nëse nuk prejet në rendës, është shumë e fort. Pra, hihet karot, domate dhe spec. Po. Trangulli është për salatën, kështu që... Po, po, trangulli. Jo, jo, së ndodha, jo. Nuk është për ta. A pa diçka ndonjë prej këtyre gatimeve tjera tradicionale që ti ke mësu prej nanës, edhe ndonjëherë gati? Po. Jo, ka një herë e kom, nana e bëm për shembull me pul, që ato që bëj, me pul, me mish pule, se unë e mishin e pulis vetëm të shpisa, nuk ha tjetër. E mishin kështo, mishin, e ha vetëm të grirë, jo mishin tjetër. Mishin e kështë kështu jo? Jo, nuk e ha. Kështu që ato që bëj me pul, e bëj që shë bëj nana. Nana për shembull e bëj një qorbë, që është qorbë që e kanë maru, edhe gjyshja, edhe nana, ajo është diçka fantastike, për, unë nuk di me bo mirë si nana jeme. Masë është me mirë nisi? Me mirë, po, nuk di me bo mirë si nana jeme. Në rëndësini e nisian të tjilë një Gjakov dhe Luturia, po, ta vërdet shumë e shishme, atë, parësish saj edhe mirë, mu ishe me përbërë dhe si su. Po. Karota është e gatshme, pra në rende, dhe po e shtojmë të qepta, po? Duke u fërgu dal nga dal, pra, qepa, karota, ta shvazhdojmë me specien. Specien normalisht me thike e bëjmë, jo me rende. Jo, specien dhe domaten e bëjmë me... Ti ndimoj, pa ka vërdita se tani thot... Edhe, veç bërth e mu përzike këto. Gazeti medjave a vërdit ka qenë ndryshe edhe për para se kanë qenë krejt me një objekt. A i bashkëpunimin mes gazetarëve ka qenë krejt ndryshe. Kemi dit me mbulu njani tjetërin, edhe eventualisht ndë njerë kur s'kam rriti kush me dojnë teren, edhe nëse kemi pas mediumet ndryshme, kemi dit njani tjetërin me mbulu, s'ka qenë kjo gara për klikime, o meq. S'ka pati klima, atër tash, domatën e kemi gri. E kemi për. Edhe e... Kështu që gjithë shka ka qenë bashkëpunu, së dhe është gara, kush po e merë, kush është i pari. Po, do të përë klikime të amërë, po, gjithë shka po përë klikime. Edhe gazetaria, sikur, së djaki edhe ti atë ndjenë, sikur nuk është taman, ajo. Po tash, gjithë shka është gazetari, tash për shembull, nëse nali me menu, për para, ne e diskutum bashkë, kur për shembull, njëm ka redaktori, ti e ka gazetare, edhe kur ti kja ardhëm këtë thonë, unë e kom që temë, unë pëmë thonë, kone ki burim, që sa burime, nëse ti më këtë thonë, vështë një burim, për shembull, unë pëmë thonë, jo, dy dushme shumë i marë, edhe 2-3 burime tjera, se lajmi duhet me kone kompletu me 2-3 burime. Tash, gjithë shka është lajmë, bëhet një postim në Facebook nga dikush, daj, bëhet lajmë.
sot gjithë ka plot gazetari po bën edhe ata që nuk janë gazetarë. Por ka ndryshu mënyra e të... Që ju ka dhonë mundësia Cecilit me qenë zë, apo jo? Dhe gjo, tash kjo është... Këtë të ndryshime vinë me ndryshimin e teknologjisë. Për para, gazetarët jënë kona, jënë ditë kush është gazetarë. Tash ndryshime të teknologjisë ka ndonë që të mundësinë, se cilin më shprejë, se cilin me pasë të drejtën e shprejës, mirë po... gazetari mirë, mbetet gjithmonë gazetari mirë. Unë e pash dje që u dhanë çmimet për gazetari nga asociacionin gazetarëve. Të gjithë që morën çmime ishin ata që kanë bërë tema ulimtuese, jo ata që kanë bërë sensacion. Po. Domethënë që megjithatë kur të është puna te profesionalizmi, shpërblehen gjithmonë ata më të mirë pavarësisht se plotë të tjerë bëjnë gazetari, po shpërblehet ai mirë. Uroj që të vazhdoj të çmohet puna e gjithë Cecilis, se vërtit nga njëra dhe humbë datë elanin e punës për me qeni mirë. Tu munu me kanë po. Tu vazhdu këshu me vrapu mas aty në klikimeve. Fatë kërësisht, sot, po më të tajo, pra, sa klikime i këti, në finalojmë një i mirë ose i keshë? Po, faktë, sot është që ashtu për shamull t'je din, t'je metën, kur kam punu në RTK. RTK-ja është kritiku, për shamull, pse RTK-ja nuk ka t'litime. Po tash, nuk dalon, pavarësisht RTK-ja ka pas shumë emisione profesionale, përshka këtë natyres që ka, që ajo ka me legjë, edukimin, e së cilës... Dhe më thonë, se cilës fush RTK-ja është obligume me ba programe me transmitu, por nuk janë për të klikushme, për shumë, për shkak se ma shumë interesin publik, po, edhe pse është... Po, ma shumë nuk janë klikushme, për shkak se nuk, për shumë, njerëzve nuk ju ka interesu me po një emision të shkjencës, ose një emision të ekonomisë, se sa ma shumë ju interesan me po një personaj të show bizit. Në më thonë, e RTK-ja ka posë për shumë e ka këta që e do në mi prej segmentet e publikut, e jo show bizit me posë prioritet, që kam tjera që arrinë pastaj me posë mira klikime për këta. Në më thonë, ka ndryshu ajo, ka njerë për thonë, a ka ndryshu për një me interesi publikut, ta që ashtë në bytje. Ta është me qenë që i kemi bo perimet, i kemi përgu, ta është e qesim edhe mishin. Nuk e di a ka ndryshu interesi publikut, apo publiku po vazhdojnë, si kur tem... Po, se edhe mota o afërdit. Ti nuk mund është me thonë, si vjetë po bëhet diçka nëse nuk e kjenë shqitje. Po. Do me thonë, mota sërvohet, veshjet, stilet, sërvohen varsisht se qka sielin ata në për dyqanet e veshjeve. Kështu që edhe lojmet, varsisht se si është mësu veshje. Ti thua është një gazetari të ri sot që i kemi 22-23 vjeqartë, se ne është dashtë gjithë ditën me humbë për me marë një lajmë të mirë, ose të bëjmë një reportaj është dashtë një javë. Një javë është dashtë? Pa, ata që eshën me neve, thonjë, e jeni këndë pa aftë, po jo, se është dashtë me ndjekë deri në fund lajmin, jo, më tha, edhe u kry. Po prezim më u fërgu, edhe masnej, dirisa të fërguon ato, me patatet. Po, dhe pastaj, do bëjmë një salat, ato? Pa tjetër, shkall. Me që ja këmë bërë një trik, kënë gjatë forët a për ditës. Forën mërë. Në shtasë së shkanin. Pa, dina atë forën e drinë të sakve, bëjrë në notë migjës, sa i herë unë ja këmë bërë. Edhe kam ardhë, e i thash bërë më saka, edhe i thira shoqete. Kështu që tani, a fërdita, po e shëf, shifeni që farë të psije, më thike ata bëjë qëta. Ti e kështë këmë të hërë. Ama, nuk është që disë, unë e qato për vetën qato. Kështu që duhet me imbu shto të dyat. E ka vendosë kejtë shoqët që janë akon maret që janë që të në lagje me mi thirë. Kështu që na, ja kemi me hongër, ja zdali. Jo, që parte. O, da, drenicës nuk inë zjerë. Shkabre, po drenicë e në mitë pritësa, bre, drenicë e në mitë pritësa. Po vazhën me patatet, pra prerjen rrethore. Po, për shka që është më sakt, o të prerjen matë në gjondë, më thonë, si që pëjtuti, rrethore.
edhe mishi atje është ka. Gati është mishi. Fërgohet, zihet. Është në fazën e fundit gati. Edhe sa po të pritën edhe patatet, e kemi të gatshme mi palu tani. Po, mi palu, mi shtim por. Edhe do bëjmë edhe një salatë, se s'ka kuptim pas salatë. A, kemi me hongër sot, za, për nesër. Uj, sot, sot. Sot, sot. Mushim sa ma shpejt se më së pethirin a vërditën. Bala, po. Rastisht, në debatës e dikun, edhe vesh të të ja, ja, se, ja, sot të manu lu krejt, a, sot krejt jom i rë manu lu. Po besoj që kemi më galu një super drekë, si bashkë edhe me ukno është normalisht se përveç kësaj recetës që po e ndonë a vërdita me nive, e po të regon atë anën që se kanë po asë nëna vetë për më duke se ka po me kisire. Në lamë jo, jo, të farti. Bili kur i tash motrës stanë që të ka me vesh të cilë dhe ue, që është me këtë cilë. Shtu që keni rasin me pa vërditën edhe në formën tjetër, pra i nuk janë kryftyrat publike, veç me thëj gjatë. Jo, apse, edhe unë e plus një majtë i të gjatë, janë. Pa raste, kur edhe vendosin kesele, edhe dorza, edhe din me gatu, edhe janë familjare, edhe din me mbajt një shpi, e me zbukuru një ambient të tilë, edhe pa qenë mirë me vetë vetën, edhe në ambientin familjar, asë një s'ka mundësi me qenë mirë edhe me publikë. Ashtë, ashtë. Unë ambientin ku riku e taj kam shumë të rëndësishëm. Kom qaf me qenë rahat, me qenë komod, me pa mirë. Edhe kur e kom qatë ambient, jo me, mas ne jo me qetë shto dhe jo me e gatshme për zvita. Se shto duhet ka njerë me pa, po përgohën mirë kjo pjesa e mishit të ndej me perime, dhe po besoj që është të dalë shumë mirë. Pra, patatet i ka gri, po. Edhe tash po nisim i palu. Po, mishi është kry. Pe bojnë pak tepsi. Po, pak vaj po. Funda. A e nisi me patate a me mish? Jo, me patate e nisi. Me patate e nisi edhe me patate e... Për funda. Po. A ka rëndësi ma të hula, ma të trasha këtu? Patin, a ke provu ma të trash me konë ma mirë? Pa e ma mirë është në konë ma halë. Ma halë, po. Po, të është, po të është vare të thika që shi ka kohë. Normal, po veç kështu si ide, po normalisht se ma halë me konë del ma shpejt në mishë. Sa ma trash, dhe sa shkan luga në mishë. Po jo dhe edhe bon ma mira ma shpejt, dhe më thonë, në furra i bo ma shpejt që se... Po, ma hullë kërështë. Pra një renë patate edhe një renë mishkon, qëtu dhe resat mushët. Renë mish, mish kur po theme është mishi me gjithë perimet që i pa. Pa, pa, ja, unë pa perime nuk ha mishkor. Se si salat e kam probë, nuk e ha shumë si salat, shumë rralë ha salat. Të ratorin po, për qëtu salata, qëtu që anë gjellë, nuk bëj gjellë pa perime. Okej, ta shë marim i mishin. A vëdit, po shumë i shumë gjana këtë bukra në përshtupia, ka ndo një sërit veçanë? Unë e jo më... Veç librave për e di. Për libra po se... E kam qartë. Unë jo më komarak, për shamull, ka njëherë për mes që atyne gjanave që i kom aty, me ka lëzue dhe pak nështë orientimet e mija, shamë nëse sheti nën Terezën, që kom aty, të regon që Tereza është ikone poplit tonë, ka fitu qmimi Nobel dhe në është shumë pak e përmenim sa duhet me përmenë na si popull. Pastaj e ki statuen i liris të Amerikës, që ne e dim rolin e Amerikës ndaj poplit tonë, ka pas rol vendimtar në qlirimin e Kosovës, e ki portretin e Skënderbeut. Skënderbeu është heroj ynë kombëtar, do më thonë, gjithë shka që kemi njësë ma Skënderbeut, ne kemi njësë tu thirë në Skënderbeut. Pasaj pjesë tjera jonë qëtëlia, se unë e du shumë muziken folklorike. E radio që është atje, kam dhurat. Disa jonë gjëra që i kam lejë në vendet ka unë, i kam vizitu në botë. Po, në përgjësi jam marak me i pasë, më pëlqenjë. A din me kënu, a veç me ngu?
Kam dit me knu, po mo, po i haroj teset. Po më përgjend, për shemull, atë natë, kur kem në DTV, po kam knu, si më nërë kur me atë këngëtarin e mirë që kënoj një. Pra, për me knu, të pëlqen, për më duket muzika e letë argëtuse, a? Pa, është ajo muzika që ne kemi të gjuhë gjatë kohës që a kemi kry shkollën e mesme, shkollën fakultetin, është muzika e letë, por e du muzikën popullore, folklorike, dëgjoj, vazhdimisht. Do më thonë, këto janë zhanret, ka dhe këngëtare të reja që i dëgjoj, por nuk jem di partë se si thiren ato muzikat e tyne, Davina Zeqirin ose Elvana Gjatën, Alban Senderen, ta janë këngëtare që më pëlqen, po vazhdoj me qenë taj muzika e letë që ne kemi dëgju, kur... Me që ata që e mirit, fundja. Edhe ka pas vlera. Jo, gjithkush në atë ku ka pas mundësi me këndu. Pra, ka qenë një farë loj filtri, po, që kam papo. Po, një më që ka dhonë mundësia njerëzve letë të ndojmë, se jo. Tani, kur po dalim ku ju ka dhonë mundësia, atëherë po i bje që këto rrjetet sociale i ka dhonë mundësi gjithse cilit me qenë gazetarë, gjithse cilit me qenë opinionizë, po, ka ndryshu koha, a ke për shtypjen që po vjen të vdekë profesioni jonë? Nuk do të me lanë, nuk do të me lanë na. Dere sa gjithë sësili, po e jep lajmi në vetë, atëherë... Ja, ka gazetarët mirë, ka, duhet thënë, generata jo në ndështë, në për, nështë nuk janë gazetarë, po i kini vazhdimisht në për pozicionin në për media, ku janë ajo ku ka e të bërit gazetari. Ka me pas gjithmonë sa probleme se zhvillimet teknologjike, po i ndryshojnë rrjedhat e gazetarisë, dhe nuk besoj që do vdes, për kundrazit do zhvillohet. Urojmë që s'na i marrin timonin kështu, edhe vazhdojmë të kemi. Po, është koha për me shti, për me pjekë, në furë. Pra, po e fusim furë, edhe ka fëmune, janë edhe procese tjera. Po, i ka edhe pak proces, ka. Po, deri sa pjekët janë? Sa po, pra vërsisht ka vërdit? 20 minuta. Po, vërsisht se... 25, varët. Vërsisht edhe prej energjisë elektrike sa është e furët, varët. Po, varët. Shporeti është i mirë, po varët energjia. Shqo që... A vërtita i paska lomë, pa të din këtu, për i paska virë që konaltë. A di që kam kujtoj? Këto abazhurët e unë kuzhin i kam me filxona. A po a? Filxona dhe një gjëmë është, formën. A po a? Edhe kur erdhe një dit dikush për shë e tha u, sa bukur, thash i kom qitë naltë se për mi prekin fëmija filxonat e kafës e mësë me imri. Mishë po e presim dërësa të piqet, musaka, edhe pastaj do të shiojmë, edhe duke bisedu, duke u knaqë bashkë me afërditën, ne do të mbyllim edhe emisionin, por rrinë e vazhënë të qëndroni me neve. U bën musakët, edhe tash për e mbushën, apo? Po, shtë, vezë pshati me qëmshtë. Vezë edhe qëmshtë. Po, zakon e shështo e pojmë na në... Edhe një 5 minuta në furë edhe përfundan. Është gati për me servu. Sper aroma po i vjen. Aroma po i vjen shpesh. Nuk është që po i shpesh, për kur e bëje, bëje mirë. Aroma është mbush këto ambienti me aromë të këndshme. Kështë që her pas here, nga aroma dhe vreja në ushqimet e mira. Pa tjetër që gjithë punë që bëhet me përkushtim, dele mirë. Ta është edhe njerë pak në furë, tiri sa... 3-4 minuta, jo ma shumë. Edhe tavolina është e gatshme, presim gjithë pa. Edhe normalisht e në regulojme edhe ullemi. Ullëm është, ullëm në këtë tavolinë super bukur, e shtruar me delikatesë, si që është edhe veta fërdita, e ka shkri. Edhe musaka është gatshme, super duket, kemi salatën, kemi turshit, gjithë shka pëllot me bereqet.
Afërdita na tha që turshiti ka nga mama, me këtë rast shfrytëzoi rastin ta përshëndesë. Nana dhe kunata, ma përshëndetë dhe kunata, se tha tani se mga përshëndet. Se si, edhe kunata është nusja e shpendit. Pra, normalisht tani shpendin ju duhet ta dini që unë përveç që kam shoqe, shpendi është edhe një super djalë. Edhe mundet shkurt, kush është shpendi, se njerëzit nuk e dinë. A, shpendi është vllajem, është pika ime dopt, është në policinë e Kosovës prej vitit 2000-2001, është gjenerata 2-3, por ai është ngrit në pozicion, mban pozicion e komandantit të stacionit policor në aeroportin e Kosovës. Flet 3-4 gjut huja, zdi qka vre, është djali ma i mirë, vlami ma i mirë, bot, zdi qa vre, për ta është humani, jarë zakonisht shumë. Pra ndaj edhe përmendëm Shpend Maliqin, jo rastisht pra, sepse është krenaria popullit ton, edhe është vllaja e Afërditës, edhe përshëndesim gjithë familjen Maliqi, pra. Kështu që do t'i provojmë këto të shofim, aja ka vlejtë, që javnum ke cilën afërdite sa ju. Po, besoj që janë. Trego që supë së mlave, bo. Se do është anë një supë me, bo. Jo, afërdita, ti ke pebe një supë, pebe një supë. Thash mëse ka strategji. Jo. Për me na mush barkun me supë, mëse me janë një shijen kësaj. Jo, kur ta bëjnë në këtë flirë, janë një si prej supës. Prej supën të tavlerës, bo shka dja. Për tavlerës, divola me bose me dëshire, kisha bose shumë e ha, se shumë është i mirë. Mirë, mjafton. Se ka shumë gjana këtu për me provu, shë që faleminderit. Se unë e pa i provu turshit. A, laj turshit janë të mira. Si do mos në domatët janë të për të mira. Ka pak avull, sigurisht është ende në zet. Që do në so qëra tjera. Ka s'ki a i s'ti, a i s'ti a është eftat, është shumë e mirë. Po di kamere me gadu gja. Po po di që shati. Në kam su jeta moj. U dashtë të 25 vjetë, me marrë vesh që dina vërdita me gatu. Edhe e përbara që të emisioni që i këmë këtu në shoqët, këtu janë. Me së fëdojnë me dojnë kamera, që asë mësja përmenë amna që kena me ju shku të shpia, edhe me ja provu plien. I kursyme nuk i ndërën para kamerës, po. Por një nën që kemi këtu, kismet, kena me shku me ja provu. Në shpi edhe pa tjetër që dhajë, ka me nga gati vishka. Jashtë zakonisht e shishme. A është shishme për një me? Sinqerisht shumë, shumë e shishme. Unë ha me lukë. Në dhe, patatet jenë aqë taman sa mund është me angrë dhe me buzë, pa pas nevoj për dhamë. A po? Në jare rastisht, atin që i harrojmë atje nga banusë. Atër mujna me angrë. Oj, mirë shumë, definitivisht. Ma afrona për ditë edhe pak pjatën e tushive, se më du me ndru gjysmën e domatës me pak spes të kush. Mund është në varë dhe... Mirë është. Që do në salatë, me? Qëtim? Super mirë. Jo, jo, po thamë tushia, ja kanë shumë zanat për tushia. Edhe une i ha shumë tërshijat, i met i ha divën verë, nuk kam të një sezon të tërshija, po frigoriferin të jamë në shme gjithë pa thalë, pish pa tërshija kërë, edhe pa qëmështë. Edhe verës, shumë të tërshija? Gjithë, gjithë, verë, divën, në maj tërshija dhe maj qëmështë, se qëmështin e pi shumë. E pin për diçka që... Në met, e në kam shumë arë, po, me ndu, e ndu qëmështin. Jashtëzakonisht shish me tushijat, mësa ka ma pa fjallë. Tani... Mësa ka qenë ka e mirë. Jashtëzakonisht shish me, jo për të thënë sa që është afërdita, por vërtit e pas ka shkri. Gjithë emisionin a shkoj me të qeshura, me umër uroj që edhe ju të keni buzqeshit të tila në shtëpit dhe risaj përcindin këtë emision. Fundja e kam prit me qefe, me knarësi për ta realizuar këtë edhe për të parë se kush janë njerëzit për rreth. Është një fjallë shumë e rëndësishme, e urtë, që thotë më trego me kërri të tregoj që farje. Kështu që një prej mikeve të mija sëtë patë të rasin me pa.
dal nga dal, her pas here, do të shihni edhe mikesha tjera, edhe do ta kuptani kush është kimetja. Unë ju falemderoj pafundësisht juve që gjithmonë na përcjellni. E falemderoj pafundësisht afërditën që sot përkundër shumë angazhimeve që ka, sot e rezervoj ditën për neve, edhe për të gatuar për emisionin Kuzhina Jone, edhe për të kënaqur bashkë edhe. Kujtojmë shumë kohë të bukura. Afërdit për gjithë të mund, normalisht që e vlen edhe meriton për më ushpërblyva. E pashë që gjithë punën e bërë në zigan, për më duket, kështu që një zigan i til të duhet. E, kjo qenë ka maj litë saj, që e konë saj është pak i rëndë, dhe bash, falim derit shumë, si kur me pas ditë, që e konë tiganin e rëndë, dhe për më duhet një maj litë. Falim derit shumë. Ta kështu e ke dhurat nga DTV. Faleminderit. Edhe uroj që vetëm ushqime të shëndetshme të hash, siç edhe e ke motën pra të ushqesh shëndetshëm. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Faleminderit dhe të lumshin durt për gjithçka. Turniri i shat ta njerëzit që i ka pas për një me, shoqëni e vërtet, përveç që të kënaqesh, kthehesh edhe në kohë, kujton ato kujtimet e bukura që i kena pas bashkun, ti, Merita, e plot të tjera. Dhe pa në drejtë edhe prej teje që gjetë ko edhe bone pjesë të emisionit tanë. Shumë falim drejtë të dashur. Pa që gjithë mon bereqet në shëpim të ndë. Shumë. Edhe kur do që doni, dera është e hapon. Falim drejtë pa fundësisht. Mishte mi, ne eri takohemi sërish të shtunën e radhës pra me emisionin Kuzhina Jonë. Unë uroj që t'jeni knaqur edhe të vazhdoni të knaqeni e të ndani ko bashkë me neve edhe duke mësuar recetat të ndryshme këtu të gatimeve, por edhe duke njohur njerës të ndryshëm e duke parë copëzat të historisë e jetës e tyre. Miru pafshim, shumë shëndet dhe bereqet në shtëpite juaja.